Në vitet 90-ta, si në gjithë Kosovën edhe ma herët, këtu në fshatin tonë ka qenë një e pame e Vllai i Xhevatit Sadri Zeneli, rastësisht u taku një patrullë policie në fshat këtu. Mm -hmm. Dhe ata kanë tentu ta legjitimojnë Sadrin, po ai u kon i padorzum, edhe me gjithë Xhevatin bashkë i kanë kundërshtu edhe mm -hmm. janë kthy atë ditë ata për në punë të veta, me me fjalën që do të vime, do të shihemi me ju apet. E kanë kërcënu një farë Po, po, ka qenë e, 9 shkurti, 92-ën. 9 shkurt 92. Ata kanë ardhë përsëri me datën 11 shkurt 92. Janë rikthy. Rezistenca, që e bon ma po, kur s'kishim lidhje mu që ka hala kur gjonë, po të mm -hmm, mm -hmm. që është. Ka pos djem, po na hala. Po. Edhe atë ditë në pome, kur kanë ardhë për s'dyti, kanë ardhë me fuqi tjera, me forca, me motorike, t'armatosën e gjithë ato. Edhe prej t'pamës kanë dalë apet Sadria me vllavë, e ka dalë i tërë fshati, edhe kush ka qenë pame aty. Atë ditë ka pasë edhe përleshje mes veti fizike, ka qenë një Faik Hajdari, ai bela jashtë tash, Ai edhe ju ka ra policëve. Mm -hmm. Edhe atër atër i kanë ra këtij. Halil Zenelin e kanë arrestu, i herë e kanë shti mrena. Mm -hmm. Po fort do lëvizje këtu nëpër Zabel që sa e dhe, kur e kanë pa ata lëvizje këtu, janë tërhek, o nxerr edhe Halili, mm -hmm. edhe kanë shku e prej asaj dite, e tek deri në luft, me 2 gusht, 98 e 3 gusht, nuk kanë ardhë më këtu. Po. Edhe kem fillu kështu. Atër mas në ishim, atër në LDK ishim, hala, Lidhjen Demokratike, bile atë natë në dhomë ishim te Lahu, Nazmi Ibrahimi sa kish ardhë prej Zvicre, ishim të ka që të derë, të qysh po gjinëm, qysh po ka po shkujme, shka po bëhet me ne. Unë edhe thash, pe tham Nazmi, thash, Nazmi, thash, ja kem një qështu, po s'kem kurgjo në dorë. Ma ka bo Selim, ka diçka. Ka diçka, ka qenë edhe Asif Shrenë në sobë aty atë natë. Edhe s'e kem zgatë ma fort, ndërkohë, Lahia me Xhevatin e me Hysenin e me Hajdarin e kishin pa vendos, me ma dhuru një armë, Edhe veç Ramushi kish pa dhonë urdhën që dhe të bëhet ushtria çlirimtare dhe të bëhen njerëz grupet e para guerile. Edhe më ka thirrë Lahia, pa dita si sanë, unë, tha Selim, kur më hinë në dhomë, i kom pa të pështet në armët aty, tha Selim, një për ty. Thash, ani për hajr na koftë, faleminderit që më keni respektu, e më që më keni besu, thash. Tha jo, tha, të kem besu se të njohim kush je. Edhe kem vazhdu kështu.